Nëse apeli e Edi Ramës për armëpushim do të kishte qenë i sinqert, ai do të përbënte thirrjen e duhur për këtë moment, kur pandemia botërore mund të na kanos edhe më keq se Italia fqinje, është krejtësisht e pavend të debatosh për grabitjen kolosale të koncensioneve të rilindjes, për arsyet e vërteta të eksodit të mjekve, për fabulën e shëndetësisë falas që gënjeu shumë kënd në 2013-ën. Sa herë që në loj vihet dilema humbjes së jetës, debati për mirëqenien dhe cilësinë e saj zbret në plan të dytë. Për këtë arsye tani është vërtet e rëndësishme që paniku mos i mbivendoset arsyes, që ajo trup mjekësore që ka mbetur mos dekurajohet, që ata të cilët kanë në dorë një vendimarrje sa të rëndësishme aq edhe me risk, të mos punojnë nën presion. Ashtu sikur se kërkoi kryeministri, të gjitha akuzat e deridjeshme janë shqetësime që presin edhe ato, mund të rindezen me më shumë forcë nesër, pasi e keqja të kaloi. Por që kjo të ngjas, kërkon domosdoshmërisht që apeluesi për pushimin e luftës të ul veti pari armët, dhe këtë hap Edi Rama e ka hedhur gabim sepse fiks në atë kohë që ai bënte thirrje për unitet ndaj fatkeqësisë së përbashkët, po në të njëjtën bronte me paturpsi manipulimin e datës 1.2 milion maskave të skaduara, duke etiketuar opozitën si mask dhe duke vënë ministren Manasirliu të trajtonte atë si pjesë të KÇK-s. Pra ekuacioni është i thjeshtë, nëse vërtet kërkon armpushim, ti duhet ta rifusesh në mill edhe shpatën tënde, duke dhënë fund fabulës propagandistike të sukseseve të paimagjinueshme në shëndetësi. Por organizata e rilindjes ka bërë fiks të kundërtën, teksa imagjinoi se në kulmin e alarmit të koronavirusit ishte në gjendje të ngrirë një fabrikë të tërë të falsifikimit të datave të skadencës, njësoj si fabrika paralele e shpifësve në rrjetet sociale kundër kundërshtarve, vërtet më kalojnë drithërima, teksa mendoi një ushtri të tërë që fshehtas në një kapanon të errët të punonte për të ngjitur etiketa të rreme. Kjo vërtet i tejkalon kufin të imagjinatës. Dhe përse duhet të gjitha kjo? Thjesht dhe vetëm për propagandë, për të shitur ato që nuk është makinerinë ndryshkur të shëndetësisë shqiptare. Në kushtet që jemi, ky manipulim meskin dhe banal ishte i panevojshëm. Njerëzve, mjekve, infermierve, do të qenë më mirë të ishte shpjeguar me përujtësi që këto ishin pajisjet e vetme që mund të siguroheshin pikërisht ato që mbaheshin të hedhura, si të skaduara në një magazin të bllokuar dogane. Atyre mund t'i thuaj e vërteta se i tër globi është në kushtet e një emergjence, se Kina, prodhuesi kryesor i këtyre maskave, ka ndërprerë eksportin e tyre, se shtetet e mëdha si Franca janë të friksuar dhe duan të ruajnë për qytetarët e vet stokun që kanë. Jam i sigurt që kjo gjuhë thjesht dhe e sinqert do kuptohej më mirë nga popullësia. Njerëzit do të kishin më kollaj të shihnin shtetin me të njëjtin sy që shohin familjen e tyre. Mjafton të dilje sot në rrugë për të parë se qytetarët qenë adaptuar me mjete rrethanore. Kush nuk ishte arritur të siguronte një maskë, mbante mbi fytyrë një shall apo një kapuç të prerë, ashtu në pamundësinë dhe varfërinë e tyre, kishin bërë më të mirën për vete. Për të njëjtën gjë, do ta kishin kuptuar edhe qeverinë, duke justifikuar se në këto rrethana kaq mundësi kishte pasur. Njësoj sikur se janë pritur të kuptojnë pamundësinë e një kontrolli profesional nëpër kufinj, numrin e vogël të shtretërve me aparatura oksigjeni, pa fuqinë për të ngritur spitale nga hiçi brenda 10 ditëve siç ndodhi në Kinë, apo mospasjen e personelit të superpajisur dhe superkualifikuar, po ashtu do ta kishin përtypur në përujësi edhe këtë mangësi që buron prej faktit se jemi një shtet i varfër dhe i vogël. Në kriza dhe emergjenca të tilla nuk është turp të mos kesh. Faji fillon kur nisa abuzon me atë që ke. Pikërisht këtë me ka të bëri edhe administrata e rilindjes, me kompleksin e zengjinjve të rinj që turpërohen duke u dukur të varfër dhe të dobët, ata preferuan më mirë të jenë mashtrues dhe spekulant, sepse e qëllimi tyre parësor nuk qeti vini në ndim qytetarve, por si t'ja hidhin atyre, duke lënë të kuptohet se gjithçka ishte nën kontroll. Dhe kjo nuk është asgjë tjetër përpos vazhdimit të së njëjtës luftë politike në fush betejën e re të koronavirusit. Qëllimi i saj është i qartë. Këmbgulja se fabula shëndetësisë falas me koncensione për oligarkët vazhdon të jetë një histori suksesi. Pra, thën shkurt, edhe në këto ditë, kur në lojë janë jeta dhe kërcënimi ndaj saj, Edi Rama dhe njerëzit e tij nuk i ulën tytat e luftës së përhershme. As ai, as ata rreth tij, nuk u binden apelit për të cilin kishin bërë thirrje vet, armpushimin dhe paqen e përkohshme deri në mposhtjen e koronavirusit. Ata preferuan sërish të vishnin një maskë, kadenca e së cilës nuk kthehet dot pas.
Ndërko, që me e udhës do ishte qënë të na tregonin të vërtetën se jemi qytetar të një vendit të varfër dhe një shtetit të dobët I cili pikërisht se është I tillë pasojat nga fatkesi si kjo rrezikon t'i ketë të mëdha. Vetëm kështu duke shmangur propagandën e pavendë dhe sukseset imaginare, do kishin arritur realisht armpushimin e një betejë të pasens politike dhe do të na bënin të gjithve të ishim mirëkuptues në hallin e përbashkët.